Buri më i gjatë në botë bëhet sërish me gruan më të shkurtër në botë pas fotove tek piramida egjiptiane. Turku më i gjatë në botë së bashku është bërë sërish me gruan më të shkurtër në botë 6 vjet pas sezionit të tyre të famshëm të fotove në piramidat egjiptiane. Sultan Kosen, 2.45 metër i gjatë dhe Lioti Amge, e cila është vetëm 65 cm gjatë, ishin bërë bashkë dje për të tjera foto në Kaliforni. Ka rreth 1.8 metra diferencë gjatësi mes tyre, çka u dha rekordin botror Guinness si njëri dhe tjetrit, respektivisht për burin më të gjatë në 2009 dhe atë të gruas më të shkurtër në 2011. 41 vjeçari Kosen nga Turqia dhe 30 vjeçaria nga India, 30 vjeç, kishin bërë më parë fotot para piramidës Gizës në Egjipt si pjesë e një fushate promovimi të turizmit në 2018. Agme vuan nga një formë nanizmi që i ka ndaluar rritjen, ndërsa Kosen ka një formë gigantizmi që i ka shkaktuar rritje të madhe që prej moshës të 10 vjeç. Në një prej fotove të fundit të ribashkimit, Agme shihet që qëndron pranë këpucës Kosen që është thuajse e madhe sa vetë ajo. Ndërsa në një tjetër foto, Agme dhe Kosen qëndrojnë në dysheme ku shihet se ajo është e gjatë sa këmba e tij deri në gjuhë. Ndërsa në fotot e dikurshme tek piramidat Kosen dhe Agme qëndrojnë pranë njëri tjetri duke përshëndetur me dorë turistët e habitur. Rekordet Guinness thonë se Kosen është prej më shumë se 10 vjetësh personi i vetëm më shumë se 2.40 metra i gjatë në botë.